Data 22 janar. Zanafilla. Kapitulli 23. Sara jetoi 127 vjet. Këto qenë vitet e jetës së Sarës. Dhe Sara vdiq në Kirjath Arba, që është Hebroni, në vendin e Kanaanëve. Dhe Abrahami hyri aty për të mbajtur zi dhe për ta vajtuar. Pastaj Abrahami u ngrit më këmbë në praninë të së vdekurës dhe u foli bijve të Hethit, duke thënë: Unë jam një i huaj midis jush dhe i ardhur midis jush. Më jepni pronësinë e një varri midis jush, që të mund të varros të vdekurën time dhe ta heq nga sytë e mi. Dhe bijtë e Hethit ju përgjigjen Abrahamit duke thënë: Dëgjona o Zoti im, ti je midis nesh një princ i Perëndis. Varrose të vdekurën tënde në më të mirën e varreve tanë. Asnjëri prej nesh s'do të refuzoj varrin e tij me qëllim që ti të varrosësh aty të vdekurën tënde. Atëherë Abrahami u ngrit, u porul para popullit të vendit, para bijve të Hethit, dhe u foli atyre duke thënë: Në rast se ju pëlqen që unë ta varros të vdekurën time duke e hequr nga sytë e mi, dëgjoni. Ndërhyni për mua tek Efroni, biri i Zoharit, që të më jap shpellën e Makpelahut që i përket dhe që ndodhet në skajnë e arës së tij, por që të më jap në pronësi me çmimin e saj të plot si vend varrimi midis jush. Tani Efroni ndodhej në mes të bijve të Hethit, dhe Efroni Hiteu ju përgjigj Abrahamit në prani të bijve të Hethit, të gjithë atyre që hynin në përportën e qytetit të tij, duke thënë: Jo, Zoti im, dëgjom. Unë ta fal arën edhe shpellën që ndodhet aty. Po ta dhuroj në prani të bijve të popullit tim. Po ta bëj dhurat, varrose të vdekurën tënde. Atëherë Abrahami u përkul para popullit të vendit dhe i foli Efronit në prani të popullit të vendit duke thënë: Dëgjom të lutem. Unë do të jap çmimin e arës. Pranoje nga unë, kështu unë do të mund të varros aty të vdekurën time. Efroni u përgjigj Abrahamit duke i thënë: Zoti im, dëgjom. Toka vlen 400 monedha argjendi. Ç'është kjo midis meje dhe teje? Varrose pra të vdekurën tënde. Atëherë Abrahami zbatoi fjalën e Efronit, dhe Abrahami i peshoi Efronit çmimin që i kishte thënë në prani të bijve të Hethit, 400 monedha argjendi, monedha që tregtarët zakonisht përdornin midis tyre. Kështu ara e Efronit që gjendej në Makpelah përballë Mamres, ara me shpellën që ishte aty dhe tërë drurët që ishin në arë dhe në të gjithë kufit për qark, kaluan në pronësi të Abrahamit, në prani të bijve të Hethit, dhe të gjithë atyre që hynin nga porta e qytetit të Efronit. Pas kësaj, Abrahami varrosi Sarën, gruan e tij, në shpellën e arës e Makpelahut përballë Mamres, që është Hebroni në vendin e Kanaanëve. Kështu, ara dhe shpella që gjendet aty u kalua nga bijtë e Hethit si vend varrimi në pronë të Abrahamit. Mateu, kapitulli 22. Dhe Jezusi nisi përsëri t'u flas atyre me shëmbëltyra duke thënë: Mbretëria e qiejve i ngjan një mbreti, i cili përgatiti dasmën e të birit, dhe dërgoi shërbëtorët e vet për të thirrur të ftuarit në dasmë, por nuk deshën të vinë. Dërgoi përsëri shërbëtorë të tjerë duke thënë: U thoni të ftuarve, ja e bëra gati drekën time, demat e mi dhe bagëtia ime e majmur janë therrur dhe gjithçka është gati, e janë në dasëm. Por ata, pa e përfillur, shkuan. Dikush në arën e vet, e dikush në punën e vet. Dhe të tjerë, mbasi kapën shërbëtorët e tij, i shanë dhe i vranë. Mbreti atëherë, kur dëgjoi këtë, u zemrua dhe dërgoi ushtritë e tij për të shfarosur ata gjakësor dhe dogji qytetin e tyre. Atëherë u tha shërbëtorëve të vet: Dasma është gati, por të ftuarit nuk ishin të denj. Shkoni pra në udhkryqe dhe ftoni në dasmë çdo që dëgjeni. Dhe ata shërbëtorë dolën nëpër rrugë, mblodhën të gjithë ata që gjetën, të këqij dhe të mirë, dhe vendi i dasmës u mbush me të ftuar. Por kur mbreti hyri për të parë të ftuarit,
Vuri re aty një njeri që nuk kishte veshur rrobë dasme dhe i tha: "Mik, si hyre këtu pa pasur rrobë dasme?" Dhe ai mbylli gojen. Atëherë mbreti u tha shërbëtorëve: "Lidheni këmbë e duar, kapeni dhe hidheni në errësirat e jashtme. Atje do të jetë qara dhe kërcëllim dhëmbësh, sepse shumë janë të thirrur, por pak të zgjedhur." Atëherë farisejt u veçuan dhe bënin këshill se si ta zinin gabim në fjalë, dhe i dërguan dishepujt e tyre bashkë me Herodianët për t'i thënë: "Mësues, e dim se je i vërtet dhe mëson udhën e Perëndisë në të vërtetë, pa marrë parasysh njeri, sepse nuk shikon pamjen e jashtme të njerëzve. Na thuaj pra, si e mendon? A është e ligjshme t'i jepet taksa Cezarit apo jo?" Por Jezusi, duke njohur ligësinë e tyre, tha: "Përse më tundoni, o hipokrit? Më tregoni monedhën e taksës." Atëherë i sollën 1 denar dhe ai u tha atyre: "E kujt është kjo fytyrë dhe ky mbishkrim?" Ata i thanë: "E Cezarit." Atëherë ai u tha atyre: "Jepini pra Cezarit atë që i përket Cezarit dhe Perëndis atë që i përket Perëndis." Dhe ata, kur e dëgjuan këtë, u mrekulluan dhe e lanë dhe ikën. Po atë ditë, erdhen tek ai saducejt, të cilët thonë se nuk ka ringjallje, dhe e pyetën duke thënë: "Mësues, Mojsiu ka thënë, nëse dikush vdes pa patur fëmijë, i vëllai le të martohet me gruan e tij dhe t'i ngjall pasardhës vëllait të tij. Por ndër ne ishin 7 vëllezër. I pari u martua dhe vdiq, dhe duke mos pasur pasardhës, ja la gruan vëllait e vet. Kështu edhe i dyti, edhe i treti, deri tek i 7. Por në fund të gjithëve vdiq edhe gruaja. Në ringjallje pra, e kujt nga këta të 7 do të jetë gruaja, sepse të gjithë e patën atë?" Por Jezusi, duke u përgjigjur, u tha atyre: "Ju gaboni, sepse nuk e njihni as shkrimin, as pushtetin e Perëndisë. Sepse në ringjallje as martohen as martojnë, por janë si ëngjët e Perëndisë në qiell. Por sa për ringjalljen e të vdekurve, a nuk e keni lexuar që është thënë nga Perëndia kur thotë: Unë jam Perëndia i Abrahamit, Perëndia i Isakut dhe Perëndia i Jakobit? Perëndia nuk është Perëndia i të vdekurve, por i të gjallëve." Dhe turmat, kur i dëgjuan këto, habiteshin nga doktrina e tij. Por farisejt, kur dëgjuan se ai u kishte zënë gojen saducejve, u mblodhën tokë. Dhe një nga ata, mësuesi i ligjit, e pyeti për ta tunduar dhe tha: "Mësues, cili është urdhërimi i madh në ligj?" Dhe Jezusi i tha: "Duaje Zotin, Perëndin tënd me gjithë zemrën tënde dhe me gjithë shpirtin tënd dhe me gjithë mendjen tënde. Ky është urdhërimi i parë dhe i madhi, dhe i dyti i ngjashëm me këtë është: duaje të afërmin tënd, por si vetveten. Nga këto 2 urdhërime varet i tërë ligji dhe profetët." Por kur u mblodhën farisejt, Jezusi pyeti duke thënë: "Ç'mendoni ju për Krishtin? Biri i kujt është?" Ata i thanë: "I Davidit." Ai u tha atyre: "Si pra Davidi në frymë e quan Zot, duke thënë: Zoti i ka thënë Zotit tim, ulu në të djathtën time derisa t'i vërë miqtë e tu si stol të këmbëve të tua? Në qoftë se Davidi pra i quan Zot, si mund të jetë biri i tij?" Dhe asnjë nuk ishte në gjendje t'i përgjigjej atij qoftë edhe një fjalë, bile që nga ajo ditë askush nuk guxoi më ta pyes. Nehemia, kapitulli 12. Këta janë priftërinë dhe levitët që u kthyen me Zorobabelin, birin e Shealthielit, dhe me Jeshuan: Serajahu, Jeremia, Ezdra, Amarjahu, Maluku, Hatushi, Shekanjahu, Rehumi, Meremothi, Ido, Ginethoi, Abijahu, Miamini, Madjahu, Bilgahu, Shemajahu, Jojaribi, Jedajahu, Salu, Amoku, Hilkiahu dhe Jedajahu. Këta ishin krerët e priftërinjve dhe të vëllezërve të tyre në kohën e Jeshuas. Levitët përfaqësoheshin nga Jeshua, Binu, Kamieli, Sherebjahu
Juda dhe Matanjahu, që ishte caktuar bashkë me vëllezërit e tij në këngën e falënderimit. Bakbukjahu dhe Uni, vëllezërit e tyre, rrinin përballë tyre sipas detyrave të tyre. Jeshuas i lindi Jojakimi, Jojakimit i lindi Eliashibi, Eliashibit i lindi Jojada. Jojadas i lindi Jonathani, Jonathanit i lindi Jadua. Në kohën e Jojakimit, priftrin të paret e shtëpive atërore ishin si vijon. Nga shtëpia e Serajahut, Merajahu, nga ajo e Jeremias, Hananjahu, nga ajo e Ezdras, Meshulami, nga ajo e Amarjahut, Jehohanani, nga ajo e Melikut, Jonathani, nga ajo e Shebanjahut, Jozefi, nga ajo e Harimit, Adna, nga ajo e Merajothit, Helkai, nga ajo e Idos, Zakaria, nga ajo e Ginethorit, Meshulami, nga ajo e Abijahut, Zikri, nga ajo e Minjaminit dhe e Modjahut, Piltai, nga ajo e Bilgahut, Shamua, nga ajo e Shemajahut, Jonathani, nga ajo e Joaribit, Matenai, nga ajo e Jedajahut, Uzi, nga ajo e Salait, Kalai, nga ajo e Amokut, Eberi, nga ajo e Hilkiahut, Hashabjahu, dhe nga ajo e Jedajahut, Nethaneeli. Gjatë mbretërimit të Darit, Persianit, u regjistruan bashkë me priftërinjt levitët që ishin të parë të shtëpive atërore në kohën e Eliashibit, të Jojadas, të Johananit dhe të Jaduas. Bijtë e Levit, që ishin të parë të shtëpive atërore, u regjistruan përkundrazi në librin e kronikave deri në kohën e Johananit, birit të Eliashibit. Krerët e Levitëve, Hashabjahu, Sherabjahu dhe Jeshua, biri Kadmielit, bashkë me vëllezërit e tyre, që rrinin përballë tyre, këndonin himne lëvdimi dhe falënderimi me grupe të alternuara, sipas urdhrit të Davidit, njeriu të Perëndis. Matanjahu, Bakbukjahu, Obadjahu, Meshulami, Talmoni dhe Akubi ishin dertarët dhe ruanin magazinat e portave. Këta jetonin në kohën e Jojakimit, birit të Jeshuas, bir i Jocadakut, dhe në kohën e Nehemias, qeveritarit dhe të Ezdras, që ishte prift dhe shkrues. Por kushtimin e mureve të Jeruzalemit dërguan të kërkojnë levit nga tërë vendet e tyre për t'i sjellë në Jeruzalem, që të kremtonin kushtimin me gëzim, me lavdërime dhe me këngë, me cembale, me harpa dhe me qeste. Dhe bijtë e këngëtarve u mblodhen nga krahina përreth Jeruzalemit, nga fshatrat e Netofathitëve, nga Beth Gilgali, nga fusha e Gebas dhe të Azmafethit, sepse këngëtarët kishin ndërtuar fshatra përreth Jeruzalemit. Priftrin dhe levitët u pastruan vetë dhe pastruan popullin, portat dhe muret. Pastaj unë bëra të hipnin mbi muret krerët e Judës dhe formova kështu 2 kore të mëdha lëvdimi. I pari u nis në të djathtë mbi muret në drejtim të portës së plehut. Prapa tij ecnin Hoshajahu, gjysma e krerëve të Judës, Azaria, Ezdra, Meshulami, Juda, Benjamini, Shemajahu, Jeremia dhe disa nga bijtë e priftërive me boritë e tyre, Zakaria, biri Jonathanit, biri Shemajahut, biri Matanjahut, biri Mikajahut, biri Zakurit, biri Asafit dhe vëllezërit e tij Shemajahu, Azareeli, Milaali, Gilalai, Mai, Nethaneeli, Juda dhe Hanani, me veglat muzikore të Davidit, njeriu të Perëndis. Ezdra, shkruesi, ecte në kryet të tyre. Kur arritën te porta e burimit, u ngjitën drejt për drejt në përshkallët e qytetit të Davidit, ku muret lartohen mbi shtëpinë e Davidit deri te porta e ujrave në lindje. Kori i dytë i lëvdimit mori drejtimin e kundërt. Unë ndiqja me gjysmën e popullit mbi muret, mbi kullën e furrave, deri te muri i gjerë, pastaj mbi portën e Efraimit, mbi portën e vjetër, mbi portën e peshqve, mbi kullën e Hananeelit, mbi kullën e Meahut, deri te porta e deleve. Kori u ndal te porta e burgut. 2 koret e lëvdimit u ndalen te shtëpia e Perëndis. Kështu bëra edhe unë, me gjysmën e gjyqtarëve që ishin me mua. Dhe priftrit Eliakim, Masejah, Minjalin,
Mikaja, Elioenai, Zakaria, Hananiahu me Borit, dhe Masejahu, Shemajahu, Elazari, Uzi, Jehohanani, Milkijahu, Elami dhe Esteri. Këngëtarët kënduan me zë të lartë në ndrejtimin e Jezrahiahut. Atë ditë ofruan flijime të mëdha dhe u gëzuan sepse Perëndia I kishte mbushur me një gëzim të madh. Edhe gratë dhe fëmijët u gëzuan, dhe gëzimi I Jeruzalemit dëgjohej nga larg. Në atë kohë disa njerëz u caktuan për dhomat që shërbenin si magazina për ofertat, për prodhimet e para dhe për të dhjetat, për të mbledhur aty nga arat e qyteteve pjesët e caktuara nga ligji për priftrinë dhe për levitët, sepse judejt gëzoheshin kur shihnin priftrinë dhe levitët që kryenin shërbimin. Ata e kryenin shërbimin e Perëndisë së tyre dhe shërbimin e pastrimit bashkë me këngëtarët dhe me dertarët sipas urdhrit të Davidit dhe të Salomonit që ishte biri I tij. Në lashtësi në kohën e Davidit dhe të Asafit kishte në të vërtetë drejtues këngëtarësh dhe këngë lëvdimi dhe falënderimi drejtuar Perëndisë. Në kohën e Zerubabelit dhe të Nehemias, gjithë Izraeli ju jepte çdo ditë racionet e caktuara këngëtarëve dhe dertarëve, vinte gjithashtu me njan racionin për levitët dhe levitët vinin me njan racionin e shenjtëruar për bijtë e Aronit. Veprat e Apostujve, kapitulli 22. Burra vëllezër dhe etër, dëgjoni tani mbrojtjen time para jush. Por kur dëgjuan se u fliste atyre në gjuhën hebraike, heshtën edhe më shumë dhe ai tha: Unë jam një njeri jude, lindur në Tars të Kilikis dhe rritur në këtë qytet të këmbët e Gamalielit, edukuar me përpikmërinë e ligjit të etërve tanë, plot me zell për Perëndin, sikurse jeni të gjithë ju sot. Unë e kam përndjekur këtë udhë deri në vdekje, duke lidhur dhe duke dorëzuar në burg burra dhe gra, sikurse jep dëshmi për mua kryeprifti dhe gjithë pleqësia, prej të cilëve mora edhe letra për vëllezërit dhe shkova në Damask për të sjellë të lidhur në Jeruzalem ata që ishin atje që të ndëshkoheshin. Dhe më ndodhi që kur isha duke udhëtuar dhe po i afrohesha Damaskut, rreth mesit të ditës papritmas një dritë e madhe nga qielli vetëtiu rreth meje. Dhe unë rash për dhe dëgjova një zë që po më thoshte: Saul, Saul, përse më përndjek? Dhe unë ju përgjigja: Kush je ti o Zot? Dhe ai më tha: Unë jam Jezus Nazarenasi, të cilin ti e përndjek. Edhe ata që ishin me mua e pan dritën dhe u trembën, por nuk dëgjuan zërin e atij që më fliste. Dhe unë thash: Dhe Zot, çfarë të bëj? Zoti më tha: Çohu dhe shko në Damask. Dhe atje do të thuhet çfarë të është urdhëruar të bësh. Dhe mbasi unë nuk shihja për shkak të shkëlqimit të asaj drite, hyra në Damask duke më marrë për dorë ata që ishin me mua. Dhe një far Anania, njeri i devotshëm sipas ligjit, për të cilin jepnin dëshmi të gjithë judejnë që banonin aty, erdhi tek unë dhe duke u qëndruar pranë meje tha: Saul, vëlla, shiko përsëri. Dhe në atë çast unë hapa syt dhe pash atë. Edhe tha: Perëndia I jetërve tanë të caktoj të njohësh vullnetin e tij, ta shohësh të drejtin dhe të dëgjosh zë nga goja e tij. Sepse ti do të jesh dëshmitar para të gjithë njerëzve për ato që ke parë dhe ke dëgjuar. Dhe tani çpret, çohu dhe pagzohu dhe lahu nga mëkatet e tua duke thirrur emrin e Zotit. Dhe ndodhi që kur u ktheva në Jeruzalem dhe isha duke u lutur në tempull, mu bë një ekstaz. Dhe pash atë që më thoshte: Nxito dhe dil shpejt nga Jeruzalemi, sepse ata nuk do ta pranojnë dëshminë tënde për mua. Dhe unë thash: O Zot, ata e dinë se unë isha ai që I burgosja dhe I rrihja andej këtej në sinagoga ata që besonin në ty. Kur u derdh gjaku I Stefanit, dëshmorit tënd, edhe unë isha I pranishëm, e miratoja vrasjen e tij dhe ruaja rrobat e atyre që e vrisnin. Dhe më tha: Shko, sepse unë do të dërgoj larg midis kombeve. Ata e dëgjuan deri në këtë fjalë, pastaj ngritën zërin duke thënë: Hiqe nga toka një njeri të tillë, sepse nuk është I denjë të rrojë. Dhe duke qenë se ata bërtisnin, duke I flakur rrobat e duke ngritur pluhurin në erë, kryemisi urdhëroi ta sillnin palin në fortezë, duke urdhëruar që ta marrin në pyetje duke e rrahur me kamzhik
që të merrej vesh për çfarë syje ata bërtisnin kështu kundër tij. Dhe si e shtrin të lidhur me rripa, pali i tha kryeqindasit që ishte aty: "A është e ligjshme për ju të rrihni me kamzhik një qytetar romak ende të padënuar?" Kur e dëgjoi kryeqindasi, shkoi e tregoi kryemisit duke thënë: "Shiko që je duke bërë, sepse ky njeri është një qytetar romak." Atëherë kryemisi shkoi te pali dhe e pyeti: "Më thuaj, a je qytetar romak?" Ai tha: "Po." Kryemisi u përgjigj: "Unë kam fituar këtë qytetari me një shumë të madhe." Edhe pali tha: "Kurse unë kam qysh prej lindjes." Menjëherë, ata që do ta merrnin në pyetje u larguan prej tij, por edhe kryemisi, kur mori vesh se ai ishte qytetar romak, pati frikë që e kishte lidhur. Të nesërmen, duke dashur të marrë vesh me siguri përse ishte akuzuar nga judejt, e zgjidhi nga prangat dhe urdhëroi kryepriftërinë dhe gjithë Sinedrin të vinin. Pastaj, si e sollën poshtë palin, e nxorri përpara tyre.